Edhe pse si përmarës, Barnum do të shpjegonte më së miri efektin që ka arti edhe konotacionin e ti. Arti, më fisnik, është aji që bëndë të tjere të lumtur, do të thosht aji. E, bjem shumë dakord në këtë pikë, përshëndet e gjithve. Unë jam Ermal Qori, se bashku jemi në kohë. Nuk e krasova më kotë me këtë shpreje, pasi personajë që do të flasi pas pak në kohë, do të lidhet me aspektin e vlerësimit dhe të lumturisë që shkakton tek tjerët. Pikërisht në këtë nisje të kësaj interviste, më pas do të rrjedhin gjithçka që ka të bëjë me rrugëtimin kinematografik, me një eksperiencë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe në Shqipëri. Rrëfime batuta, padyshim edhe disa sekrete shumë të vogla. Duket se po vjen. Bravo, i lumë. Gati? Po. Ska forës të bërë, të ndalë punëtorë, so... Im që e kërë një përgjigje. Përgjigje e se nuk ka pare, po si mund të ashtë këni një të rohë, ma të pojë një një të si tje, pum, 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 pum. Po jo mërë sotri, unë nuk erë dhe për kërkuar për të shpërbim. Si? Po jo mërë sotri, nuk erë. Jo pra jo, unë erë dhe thjeshtë si arë për rrani piti, dhe që farë dobi. E po hajde ullu atë temë, po hajde ullu. O, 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 avash, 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 avash. Ky kasti që shikoni është një kasti bashkuar nga Shkolla Petronin Luarasi edhe Fëmijët e Autizmit Fletë. Zgjodhëm kryeqytetin që t'jemi me Herion Mustafarajn, përshëndetje, dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Jam akoma me emocionin e provave që ishin pak më parë për shfaqjen. Edhe unë akoma me atë emocionin, s'na del kollaj deri, deri në darkë, pasaj të nesme fillon prapë. E i patë ata fëmijë të shkëlqyrë, ëh? Çfarë shfaqje është? Emocionin rallë me ata. Quhet Uriturus, shfaqja është një autori grek, e përkthyer në Shqip nga Dariani që pat, nga djali që pat, aje ka përkthyer vetë. A, ka përvec përkthimin. Ka përvec përkthimin. Dhe është vënë më përpara me një grup tjetër fëmijësh, nuk e di, nuk jam i sigur sepse se kam parë, kanë qënë të gjithë fëmijë të autizmit flet, apo fëmijë të përzirë, por këtë radhë vendosëm që ta përzirëm kastin edhe me disa fëmijë të shkollës Petronin Luarasi, si që pat. Dhe për të thënë që ne të gjithë jemi ata që duhet të shkojmë me njëri tjetrin, që të bashkohemi të gjithë dhe pa dallime. Ja ku kemi edhe fëmijët që po na ikin tani, mirë pafshim. Ju duam fort pafshim. Nëse më jesh prova pra. Ha? Të bëra fallo tani. Ti ke më shumë fallo se se mua ne. Hajt. Nat. E përcjellën energji pozitive. Të përcjellim. Shumë. Nuk pa diskutim. Ha, jo vetëm aq po. Për mua është një shplodhje e madhe të punoj me punoj me këtë se janë fëmijë edhe të rritur, si që shqipni disa për tyre, ma dje, Dariani është 27 vjeç, 28 vjeç, por ka një chemistry me njëri tjetërin, ka një lidhe me njëri tjetërin të... E pash, e kurare, të komportojnë shumë mirë. Po si gjithë e vete në këtë pjesë? Një miku im e prezentoj me autizmi fletë, me shoqatën, edhe më thanë që kemi dëshirë të bëmi i shfaqe. Thanë, a ke qefë të në bësh regjim. Të vitë shofë, tha, sepse unë të koja me angazhuar me premierën e filmin që sa po kam barru. E do flasin për këtë, pa tjetër. Edhe sa i pash fëmijët, dashurinë e tyre pranova për një, aq më tepër që gocën e kam në Amerikë, 20 vjeç, më mungon, që i thash duhet të jemi çikar për fëmijëve. Dhe jam pothuaj se 4 ditë mjaft, 4-5 ditë, jam me këta, më knaqim, më nxjerrin një mall të madh. Të fundit pyetje për këtë çështje, në kur do shfaqet, kur do të shfaqet? Në datën 4 korik, vetëm një natë kemi. Përpara se të filloj vera tamam, në tek Art Urbina. 4 korik të Art Urbina, besoj në orë 7 apo 8. Për të marrë gjithësh energji pozitive. Do ishte kënaqësi e madhe nëse njerëzit ta ndiqnin, vinin ta shikonin se vërtet do maniten nga mrekullia e shpirtit të këtyre fëmijëve. Ikim nga kjo pjesa, shkojmë ke filmi. Filmi është aty pasi dashurinë në vete, sigurisht ajo që ne i farë pjesët të personifikon. Pra, pa. Sigurisht, ka qenë rrugëtimi i gjatë që kur i është faqur herët në fëmijërie që njerëzit e njohin ndryshe. Mirë po, në gjithë këtë periudhë kohore nuk është se i është shmangur ose është shkëputur nga një herë për periudhë të gjatë flasë, pa dyshim të duhet një hapësirë kohore për të motivuar e për të marrë energji maksimale.
çfarë projekti është kjo? Po, këtë projekti kam pasur në mendje shumë vite më parë. Rastësisht në kur isha në Amerikë, më ndodhi që fillova të mendoj, shikoja disa piktura të vjetra të Edith Durham, fotografes angleze, e cila kishte ardhur në Shqipëri dhe kishte bërë një tur nëpër Shqipëri dhe kishte fotografuar personazhe të ndryshëm, Gegen Tosk. Dhe po mendoja, po thoja, shikoja këto personazhe të njerëz të varfër apo luftëtar, domethënë me recka, e thoja po mirë, po jeta e këtij njeriu që ka bërë këtë fotografi, si mund të jetë? Dhe trillova këtë historinë në mendin tim me jetën e një fshatari të varfër, një bariu që rastësisht është edhe artist, kuptohet se i bie fyllit edhe pikturon dhe rastësisht she artin e ri të fotografisë në atë kohë 1900-ën dhe vendos bëj një fotografi me familjen e tij. Dhe filmi është trajton gjithë peripecitë që heq ky njeri në atë kohë për të bërë këtë fotografi për të mbetur i përjetshëm në kujtime. Në periudhë që sigurisht ka marrë kohë të konsiderueshme, besoj për ta realizuar dhe ta përfunduar si projekt apo jo. Po, sa shkoi? Logjikisht që ta hedhësh si ide të shkruash një skenar, skenarin unë e shkruajta me idenë që ta bëj një film të gjatë, pasi kishte edhe linja të tjera brenda, por të i kushtëzuar nga buxheti, nga shumë rrethana të tjera në atë kohë, filloi dhe Covidi. Kështu që vendosa të kanë nisur periudhën kur ishte pandemia, apo kanë nisur si po, si ide që kam hedhur si ide skenar. Dhe duke u kushtëzuar në këtë gjë, duke dashur që të ruaj një kinema klasike ashtu siç e kam unë në mendje kineman që kur jam rritur, nuk duhet t'i ulja vlerat filmit, kështu që vendosa thash më mirë të kem një histori më të shkurtër, por të ruaj ato vlera kinematografike që doja unë të shfaq të skenari edhe filmi. Dhe jam munduar që të them që me mendimin tim doli shumë më mirë se të pritshmëritë që kisha. Tani ku jemi, në çfarë? Unë pash për shembull që ke filluar të bësh një lloj turi, po i quajmë në Shqipëri me Skënderin. Nuk e di nëse do të jetë në të gjithë Shqipërinë apo vetëm në Sarandë. Do jetë në Sarandë ishte e parë, do jetë në disa vende që shkon në Open Cinema, do vazhdoj të shfaq dhe filmin pasi un punën kam qef ta testoj dhe ta shfaq ke njerëz. Është një film kulturor, është një film epik. E nxjerr shqiptarin jo vetëm vuajtjet e tij, por madje edhe shpirtin e tij artist. Pavarësisht pengesave, që nga krijimi i një grupi pune, që nga prezantimi me këta njerëz të cilët i jep thjesht një ide dhe ata futen brenda idesë dhe e pasurojnë duke kthyer në të vërtetë, pra në ngjarje të vërtetë, duke përmendur, po themi art director Bujar Hoxhën, duke përmendur Arnit Gjëmbalajn, DOP-n, director of photography, apo aktorët Luzim Zeqa, Bujara Seriu, në madhin Bujara Seriu, i cili për disa thonë që te ka rolin e ti të jetës. Disa aktorë të mirë, nuk përmend emra. Kjo është deklaratë fort. Bujari, po, shumë kanë thënë, Bujari ka rolin e ti të jetës, pasi gjithmonë e dim forcën e Bujara Seriu dhe e presim që tjetë e aji. Edhe këtë radhë kishtë edhe role Beut, që akoma më tepër mund ishte më pompos. Me gjitha dhe Bujari e ka luetur një be komplet ndryshe nga Belirë që mendojmë ne që e kanë dorë jetën e njeriu tallë, po e ka shmbajtur shumë i sinqert, shumë i drejtë për drejtë dhe është diçka e veçantë, një shije shumë bukur ka lënë. Eri Ysaj po ashtu që luan një fotografe angleze. Edhe ajo shumë bukur ka sjell e ka sjell personazhin e saj, është Nadia Manche, një vajzë e re që madje nuk kishte luajtur film më parë, por portreti i saj ikonik. Hajde një qikë në të, keqen laj se kemi. Që nga pak një dzehur këmi gujnë. Po ti ta një këshu i ke zgjidhur vetë intervjizë. Ti ke për intervjizë si reality show. Mirë, dhe ta sjarojmë dhe pjesën që jemi rrugicat e Tiranës, se diku afër me dreses tuku dhe i e rritur ka më shtypin. Diku afër me dreses tuku kur erda në fillim në Tiranë, se kam ardhë 5 vjeç Tiranë, kam lindur në Vlorë. Kam jetuar këtu në me drese afër. Dhe si thuash, përshnevi, ja ku jetat cilë rotull, po në atë pikë që do t'i me gjithë se kur ikën në jërë, njëri u thotë, mos e apafsha, mos sytë. Po që të deshe se më dorë janë temë, është deshe që u këtë edhe. Këtë temë mos e apafsha, mos sytë. Qa më dorë? Temë mos e apafsha, mos sytë. Ja, unë se kam thënë kur atë me shpirtë, do më thënë kam thënë sepse... Jo, nuk kam thënë me shaka, kam thënë me të vërtet kur e thash kur ikës, sepse ishte një kohë të mëshme, unë kanë mikur në 1990-ën, sa kisha mbaruar Institutin e Arteve, dhe e vetëmja dritë jeshile që në më dha,
ishte hapja ambasadave ndrimi sistemit në atë kohë, kështu që a ishte një shpresë e madhe, edhe çdo njeri që mendonte për një ndryshim ishte si një histeri kolektive që duhet të ike, të zhdukesh, të bëje diçka, pas se kishim menduar kur, mendoj në gjithë jetën tim mos mendoj edhe si artist, duke u rritur pasi kisha njerëz të njëjtin, isha dikush që kisha lënë gjurmë kinematografi dhe si thua është dyert i kishte të hapur aty. Por çfarë duke parë çfarë dyesh, mendon çfarë dyesh, unë mbarova shkollën dhe nuk më dhan një vend për shkakun në teatrin popullor në atë kohë, i cili ishte i vetmi institucion, edhe pse isha një nga studentët më të mirë të dramaturgjisë. Sot nuk e di, por më duket sikur përsëritet prapë ajo histori, shoh me rinin që megjithëse kanë gjithë gjërat që ne si kishim atëherë, prapë disi mendojnë që avenirin ta shohin diku jashtë sepse mbase kualifikohen më mirë, paguhen më mirë, ndërtojnë një jetë më të mirë dhe nuk është i gënjeshtër. Shumica e njerëzve që ikin vërtet i ndodh që të bëjnë këtë gjë. Po ashtu edhe mua. Po unë them që 30 vjetë e mia atje kanë qenë mjaft për mua dhe mua më shiron Shqipëria kështu siç është. Ka vendet mrekullueshme, kisha lënë gjysmën e shpirtit tim të mos më tepër. Eri gjeta. Edhe eri gjeta, pavarësisht se jam tashmë, më duket vetë si një emigrant në vendin tim. Emigrant në Shqipëri. Në vendin sinqerisht. Okej, paktën ke gjuhën në xhep. Gjuna, atë se kisha në fillim, se kisha unë për atë se më kujtoheshin fjalët. Ta një sigur jam zhdërgjëllurin që ko me shenja atë, I don't know. Look over here. Jena ata përdori që përdori qik të anglishtën shumë. Derda një e kam përdorë? Ja, vetëm për shaka e përdorë. Ska më përdorë asë fjallë. Kam për shaka, po? E kam hequr, jo, për shaka. Se ke qëtë merë, po? Në fillim ishte të merë, se më kujtoheshin fjalët. I don't know what done you here. I don't know, man, what's going on? Qa për bëni here? Qa për bëni? Qa për bëni ju here? Kujtës me makinën, la, më përplasës, dhe ka parkuar qikë si që. Beni ka filluar të eci vetë ashe? Me, jo, me 4 otak. Me 4 otak të një skemi, se su. Ndoshta është pak pyetje përsëritur në kontekstin që shumë njërës për shkak edhe intervistave të dhona me përpara, ta kanë dedikuar një kohë të intervistës në këtë qështje. E ke shmangur totalisht nga vetja këtë personazh apo ende? Në raport me publiku, në raport me ndonjë aktrim për shkakun rol të ri? Jam munduar ta shmang me thënë drejtën, por Beni është i pa shmangshëm më shoh. Po, më thuaj të vërtetën se nuk ka asgjë njerëz, të ta siguroj. Ha, më thuaj. Për këtë çështë gjë, për këtë çështën e Beni. Aty është ai shejtan ngjeret. Ai shejtan ngjeret i vogël. Ai ngjeret i vogël nuk lidhet kurrë, bëhet gjithmonë më i famshëm. Unë po duke plakur, unë i vjen të ikë fare zëmra këjeta, ai aty do jetë paq i vogël. Në mbase edhe më i famshëm bërgohën. Më mori shpirtit. Një madje një është shkruaj ta një... Thash do bëj një program tip desha një reality show Kill Benny. Me ish një Benny. Po, kjo... Ma largoni se këzumë. Kjo kjo e rionë që vjen këtu kështu dhe gjithë e njëmi si Benny dhe ku do të torturojnë Benny. Dhe kjo do të gjej Benny të avrasi përse që ndonë. Sa i ka jurë, ka jurë brota e shpirtit njërëzë. Se nuk bërë një Benny jetë sën vetë dë. Që mos të hiqet më që dam një vitë. Që mos të njëci, pare. Edhe kështu. Edhe atë e ka menduar, se kujtë në vitë. Mi mendojnë të ta. Beni e cënve 2 vjen, dhe tani më Beni kur ka ardhë nga jashtë, për e politikanë. Dhe da, ma i titu në nume këta, regullë dhe. Për e politikanë, në regullë. Se ka marrë shkas nga Beni vërtet, nga Beni blushi. A u bë Beni politikanë, për ato shkujtë libri. Për ata ka qenë, por... Zoti kisha blushe, shkujti për... Exakt, e di kur që ka për skenarën. Pra thash, pse mos ta fusim qik Beni politik? Vjen, Beni futet politik, sepse s'ka mënyrë tjetër që të marri tokat e Gjergjit Thomajt. Ja kanë marrë, kooperativët. Ta fusim Beni film, mund të jeti marrë variant i mirë. Beni, po, Beni më ka thonë vetë që nuk jam aktori mirë, e ka lënë këtë mua betë. Shkuj që nuk futet, për mbase. Një pyrje kam unë që të zgullojmë, se tani nuk nga gasmun me njëri zurnami të bëhet. Atë kohë, pra atë gjë që ke bërë. A kanë marrë lek më të mëdhenjë, se ti zbësu se ke kuptur gjithë që shte lek? Jo, a nuk kanë marrë lek, po. Si ke marrë lek? Jo, jep një lek mirë atërë, ma dje... Jo, me 10 ditori që ishte, nuk e ti, 230 lek, që i binde këtë qatë. Hira është 300 lek në kokë. E, 230, 250, ne fëmijët në duke 150, diçka tjetë. Por në fund filmin baj mund që në kanë dhënë dhe një si shpërblim, diçka ke... 25.000 lek, më duke që bëndë një frigorifera, një televizor. Në atë kohë ka që shumë, e mështë. Në atë kohë ishte një vjetore e një mësusi.
Se i binde 9000 lek muaj nuk merrte dot njëri, si më thon. E di çfarë jam kurioz kur e sheh tani, për shkak po shkurt do dalë gjatë kjo. Kur e sheh tani, të pëlqen çan ndjesie ti. Jo, disa po mendoja tani. Po thoya, ose si s'kemi paguar atëre to to ç'a quhen to social security fillova me anglisht gjithsa anglisht ashtu. Zero vallai. Për zotin, të mbaj mend kur isha çerr, ja të shoh tani që je burr, mashallah. Së se ke ndryshuar. Okay. Ka ndryshu unë, nisë? Jo, nuk e ndryshu, e ke atë, të kujtoj, edhe filmi jemi preferuar në fanje. Ska në se, për mi të kemë mërë e më dhe s'kemë në tani, për po, për jo, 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 më ndërë, rapsh, më ndërë, a bitë më, se të mbaj mëndë? King, a zë më bëj, falëndirë, rapsh, rapsh, edhe ty vlaq. Sa ke tuar edhe këto dhe pas taj. Rapsh, rapsh. Edhe po mendoj thashë, e mora përgjigjen e pyetjes se të bëra pak më. E shinon se këta e ta vrasësh bënin. Se vërtet. Por e ta vrasësh të vrasin po e vrasin. Të vrasin eksakt. Çështja e Big Brother për çfarë ndeshë? Big Brother ishte një pikë e bukur kthimi. Ja, dhe zotëria që sapo foli. Jam i sigurt që po mos kishe parë ke Big Brother, nuk do të bëhet që bëni shon. Aq më tepër një brezëri që më njihte fare, e kupton kush është njihte as bëni. Nuk njihte as Erion. Të duke dalë atje kush është këj? Po, kujtoha, exakt. Babi këj, babi këj ka bërë Beni, kush është Beni? Po ja Beni, tak, e ka parë. Pra, mendova që do më shërbej edhe për të reguar këtë kulturë të umbër shqiptare kinematografisë, por edhe që të futemi qik në hartë me updating, që fillove pra ma nglishtë në shqiptare. Ska gjerë, dhe jo se do të përte. Ma kërgjoti, nga përte. Të vlejti, si eksperiencë? Pa, unë s'kam frikë përgoja si eksperiencë, njerë që kemi përbuar emigrimin, ne kemi përbuar çdo lloj pune. Të quesh VIP në Shqipëri është nder i madh. Le pasaj ti jesh me Luizin. Po të shke, shke, të goditi që. Po të shke, që të dha? Të goditi që. Qa të bërë, që tha, që më? Që më këti me atë? Tani, ti more ndoj lek për atë periodë që shëndrove atë? Ato gjëra tani nuk të regohen. Dëgjohë mo. Së tuar. Je me njeri unë e gabuar për të rrëdhur sekrete o zotë. Po nuk i thot do të se ke shumë në kontratë. Të gjobisin në një fjallë 10.000 dolar gjemë. Dakor, mos më thoi amore ajo, më thoi sa more. A, s'ke në një. Se fillojnë ato tjerë, pëse ke marrë ti kaqë, pëse unë ka marrë kaqë, ti gënjën një ti. E, sa di shumë. Uroj të kesh marrë edhe ti 500 euro sa ka marrë Olta. Se Olta është duke marrë. 500 euro marrë i shketa. Të vlejti si eksperiencë për të katapultuar ndoshë në i projekt të ri? Këtu, dëgjo, pyetja shumë e sinqert, edhe të dojë i përgjët sinqert, jo, nuk prodhojnë në i qërë. Nuk as u futa me atë qëllim që të pasi... Them rrjedhimisht, nuk them se ke patrë objekt. Vetë me gjemi, do kësha unë bërë një rol shumë të mirë që bërë në Amerikë në fund janarit. Po mos që dalë, po e kësha lënë për para, dhe kërë më thanë do ishë në Big Brother, thashë, të ju lutëm i thashë atyre topit, do në fusin pas e të mbaroj punën në Amerikë, se kam punën... Ama thanë ato futu i erë se këshu shu të shketi anë e këtej, thashë aman, thashë do më umbja punë, aman atë shokun që kështë në Amerikë, thashë e më ka dalë, që ishë programi madhë, Big Brother, tha i e di që arion, tha po ti, filloj i erë se masë në e nisim janë narë, në shkurt, nuk jam i sigur, tha po, po ashtu të presim, gjërojmë të gjërët e tjera që kemi ne për gjërë, dhe kur dalësh pasaj e regullojmë që të bësh pjesë të tua. Do t'i që dojnë në nxërën për njërë mua, dhap, më vajtë atje më rovat për në shpëtova. Vajtë e mirë. Më mirë se nëse, atje po bërë para. Ja, pra, të dalim në temën ti me ozotrisë. Tu e kupon vetë ti, tani. Po, të dalim në atë temë. Më pjetë, më të regoa vetëm ditë shka. Hajde këtu e të mbëm shë, hajde rezi shkele. Hajde në shtypin e njëri. Hajde. Më të regoa vetëm. Më mirë të në shtypin e bicikleta në i makinë. Po, amase të paguim me këtë, për dhe që amara ku kam. Kam rakë se sa të në emisioni, ose... Po, qa thua, ku paguim, më mirë të gjema në studio, të rjetën sa të rje rrugë. Ky është një film quhet Broke English. Jam roli i dytë në këtë film. Janë dy emigrant që ikin nga Shqipëria, saktësisht nga Maqedonia. Dhe shkojnë në Amerikë atje pa dokumenta, mundohen të futen në jetën amerikane, përzihen me ca intriga me këto jetën e errët të Amerikës, i gjymon FBI, i kapin, bëjnë këto spionllici që duhet, unë jam një raporter, si zotëria këtu në mbrapa, dhe ata mi marrin gjithë dokumentat sepse duhen të kapin këto grupet mafioze. Mi marrin gjitha materialet, po m'japin fund se spionaj. Po çfarë? Se pati lëkundje kamera kur tek këtë fjalën. Dgjoj.
Po, ky është prodhim, më falë, prodhim produksion... Amerikan. Produksion Amerikan, Amerikan. E një zorë shumë të mirë që quhet Malik Beder. Nuk e të bëjmë shqiptarët, jepe. Djali që ka shkruajtur, që ka shkruajtur skenarin në shqiptarë, okay. është Nik Shkreli. Së është histori shqiptare. Është një histori po, në kontekstin që lidhet. Protagonistët janë dy shqiptarë. Mm-hmm. Pra, ky djali është shqiptarë Amerikan që ka shkruajtur historinë, është filmi i dytë që ne bashkëpunojmë, i pari ka qenë një cash only, ka fituar goxha goxha çmime në festivalet ndërkombëtare, edhe goxha para, filmi i parë i tij. Kështu që këy i dytë duan të qellojnë si skuadër bashk, Niku me Malik, me regjisorin, duan të shkojnë për në Cannes. E kanë aty kanë në festivalin e Cannes, duan të prezantojnë filmin këtë vit që vjen. Edhe unë fatmirësisht nga bashkëpunimi i tyre kemi punuar edhe një film tjetër ku ka qenë edhe Liam Hemsworth, ka qenë protagonisti kryesor. Pas ka punuar, nuk pas ka ndejt. Kam bërë një 7 filme në Amerikë, po, që i kam me rekordin IMDb, nuk i kam kështu... Exakt. Dhe me kësha nuk patë të si batutës të idem, po sigurisht që e ke shfrytëzuar në mënyrë mëse mirë. Më tepër në teatr kam punuar shumë në Amerikë, sepse atim duhet të përvecoj e gjunë, dhe plus duke qenë aktor teatri që kam bërruar shkollën, isha shumë kollajt të futesh anë. Është nuk po shkutem nga filmi, po vetëm i pyetem që më dolet e kjo, është e lehtë të komportohesh në Amerikë, domethënë në unë se kam gjetur lehtë sepse kemi qenë pa përgatitur, unë s'di tre fjalë anglisht dhe s'kisha sa gjetë lehtë. Tani më që më dole vetë në temë të kjo çështje e pagesës aty në Amerikë, tani se unë nuk ndajem. Sa ka qenë pagesa? Po në Amerikë, nëse punon me Union, që unë jam në Unionin e aktorëve që quhet SAG, minimumi i pagesës për rolet vogla është $1200 nor. Nor tani, mos e egzageroj. Këtë është nga marrë pengo. Në ditë. 1200 dollar në ditë. 1200 dollar. Sa ka zgjatur xhirimet zotëri? Thjesht për një kalkulim. Po do fillojnë të gjithë llogarit tani ta bëjmë. Jo, po me atë parë bëra filmin se ndyshës. Shiko, nuk pyes për interes të qytetarëve për të kuptuar që sa paguhet filmi në industrinë amerikane. Çdo gjë është një marrëveshje midis producentit dhe aktorit. Pra, nëse do luash 2 ditë, ke 1200 dollar në ditë. Nëse do rish një muaj xhirosh, ke një kontratë për një muaj, që ti mund punosh 10 ditë, mund punosh një muaj rresht, domethënë nuk ka të bëjë, apo ti bie dakord për një shumë të tërë që dhe sigurisht duke qenë miqja, duke qenë shok. Absolutisht. Ta lëmë në shmir. Pastaj kur sa më shikoj çka kash më bukur është kjo që duke marr pjesë në një film ti gjithmonë ke royalties si quhen, të drejtat e krimtarisë. Pra sa më i suksesshëm të jetë filmi, ti gjithmonë vin vazhdon gjithjetën. Sepse ajo vjen shitet e tjera me radhë. Gjithmonë po. Sa vjen ti ke 1% të gjithmonë të shnuar kontratë. Po nuk janë shqiptar ata, domethënë ti sjellin ato lekët. Jo, pa asumë se jam shqiptar. Do me dhe një jam edhe shqiptar më kje. Jo, mos të bejta maj lajmë këtë nuk jam shqiptar. E bërë, mos. Falem dhej për i tërgjës të bërë akrof. Unë si jam shqiptar. E them në kuptimi që janë të regu. Me Amerikanët jam Amerikanët dhe jam e lishme. Së shkujtë se shqiptar nuk punon do të ati. Nesër gjestë të zjo është mirë. Erioni nuk është shqiptar. Deklaroj. Asu zjarë shqiptar në Amerikë. Një miku im po bën një projekt të ri filmik. E bërë këtu do të gjymoj kur bësh intervista të tjera, do vise ai kuqi, çeri do thotë. Po Marku, u të kish. Tre fika. Mos u shtrojmë. Edhe me mask. Mos do vije mask, mos njohin. Ja, gjatë. Dashur pa dashur, po instruksion njerëzit. Se si ta bëj. Jemi në kamerë. Po edhe ajo problem është. Atëherë, një miku im po bën një projekt filmik të fundit, po ka ca skena shumë erotike. Ose më thën ndryshe. Gati jam. Apo s'kishe për, se kishe për mua? Për porno. Por gati jam thashë. Karol. Erion ish gati për porno. Gati, mirë, okay. E mbytëm në këtë çështje, Erion. Unë nuk e di nëse ti më mirë në studio valla, ju ulur atje me dritë. Ti më e gjen çava. Nuk e di nëse u ndjeve mirë në këtë intervistë. Pse mbaruam? Ne sa filluam. Shef sa bukur është. A vash, vazhdo na hapësh një kafe? E shikon. Ku dikish dikash. E shikon kur gjërat janë të mira dhe të bukura, ecën shpejt. Mbaroi nik. Kjo është kënaqësi vërtet, po dua të vlerësoj për atë projektin e teatrit. Faleminderit. Më dha shumë emocion e për gjithë të tjerë, është kënaqësi të takoj. Është kënaqësi e madhe që u njohëm. Të gjitha këto komplimentet janë që më bësh kafën pas. Të falenderoj shumë për intervistën e bukur, sinqert, mjaft komode dhe mjaft e veçantë. Faleminderit. Ne si mi kapa ose? Do ta pim tani se unë nuk i kipa më nga. Mirë, ne do të shihim nga. Me gjithë pas këtu prandaj bër gjithë ato kronik sa u pagova ti në ditë, sa orë në ditë punonit? Dgjoj, të tregoj me sinqert, më kanë 7 lajme. No bo. Me të shtata, njëra më e keqe se tjetra për mua. Do ta shohësh nesër. Po. Mirë, ja unë ashtu sigurisht nga Report TV 2000 vetëm kohë.